Vetëm një ditë pas deklaratave të ish kryeministrit Berisha ka reaguar dhe kreu aktualja arsimit në rrethin e Pukës. Nikolin Prenga gjatë një prononcimi mediatik u shpreh sot se Berisha nuk u kujtua për 8 vite sa ishte kryeministër për rrethin e Pukës, por duket se rendi për Pukën sipas Prengës era tani që e dorëzoi përfundimisht pushtetin. Sipas kreu të arsimit në rrethin e Pukës, i cilësuar si analfabet një ditë më parë, analfabetizmi i instaluar nga sistemi berishan, shumë shpejt do të çrrënjoset në rrethin e Pukës, falë dhe bashkëpunimit me kolegët mësues në të gjithë rrethin e Pukës. Në vazhdim e shpifeve që doktori Pali dhe me realitetin shqiptar lëshoi dje nga faltoria e kuvendit të Shqipërisë, ku përfshi dhe rrethi Pukës për cilin kryeministri nuk u kujtua për 8 vite që ishte në pushtet, jam këtu në cilësinë e drejtorit të zyrës arsimore, por në respekt kontributit të familjes time për të më shkolluar se analfabeti për të cilin Berisha foli dje, shumë shpejt do të çrrënjoset nga sistemi arsimor dhe kushtet e vështira në shkolla që sistemi berishan instalojnë si në gjithë Shqipërinë dhe në rrethin e Pukës. Para se të merret me fushatën e Baltosjes, që Berisha ka nërmarë pas fushatës e humbjes së tij përfundimtare, i bëj thirrje të njohë realitetin ku është futur Shqipëria, duke garantuar se bashku me kolegët e mi në Pukë dhe në gjithë Shqipërinë do japim fund analfabetizmit për cilin atë shumë ka dëshirë të flasë Berisha. Duke garantuar përkushtimin e kryerjes së tyre së fituar, sipas rregullave të statusit të nëpunësit civil, i bëj thirrje ish-kryeministit të rigjejë qetësinë e humbur, duke kujtuar se integriteti i shqiptarëve nuk cenohet nga përgjegjësitë që kanë filluar të karakterizojnë liderin de facto të opozitës. Zgjedhja e kreut të arsimit në rrethin e Pukës është shoqëruar me një sër debatesh, të cilat duket se përfunduan edhe në kuvendin e Shqipërisë. Këshilli Qarku Shkodër ka realizuar mbledhjen e tij të parë për vitin 2014. Kjo mbledhje u parapri nga konstituimi këshilltarit të Këshillit të Qarku Shkodër, Luan Harusha. Me realizimin e kuorumit, kryetari i Këshillit të Qarkut paraqiti raportin e punës së këtij këshilli të vitit 2013. Kryetari i komunës Gjegjan, Due Cara, paraqiti në këtë mbledhje të këshillit një problematikë e cila nuk ka gjetur ende zgjidhje në lidhje me rrugët autokomunale. Pastaj do të ndalemi kur vim kë rrugët autokomunale për cilën me gjithë përpjekjet tuaja personale dhe stafi tuaj bën mbi një vit që ne s'kemi marrë asnjë zgjidhje. Do të jemi shumë më serioz të çështje. Replikat nuk munguan në këtë mbledhje. Kryetari i komunës Velipoj dhe ai i komunës Shal paraqitën problematikat e komunave përkatëse. Ato pretendojnë për anshmëri politike në trajtimin e njësive vendore. Për vitin 2013, a ka menu qarku për zonën e Velipojës, ka në një program që ka apliku ose ka sugjeru qoftë shoqërive të nërëshme, qoftë donatorve të nërëshme lidhe me zonën e Velipojës si komunë? S'kam se derdhë unë 1.400.000 lektreja, ka komuna Velipojë një kosim, s'kam të koordinum një projekt nga juj, një qoftë një gjysë projektit. Ela ato që unë kam marrë pjesë, më keni eliminu pa drejtësisht. Pa ne i them që në qarkë të shikojnë të gjithë një laj. Jo të majtë të djathë, për të shikojnë të gjithë tjenë parabarët për para jushë e për para ligjit. Që ofse një lek i vjetër ju keni nërmjetësu për kalimin në investime në zonën e Velipojës? Keni në i rast? Keni në i moment? Edhe këtu thoni si ne me dërzu 2.5% të arnave të komunës me dërzu qarku. Për qarë arsyet? O s'kam pas qoftë gjanë ma të vogël nga qarku. Deri tash nësë këna po asiloj investimit në asigjan, asë në pastrim të rrugës, po thëmë si e kishan lidhe me pashkun edhe të komunat si këni prezgjidhju. Si the nuk ka dalime partijake, është bashkia Shkodër, bashkia Valdajs, si kom apliku dhona, komuna Kastrat, komuna Dajq, komuna Bushat, komuna Qerret, komuna Kelmen, komuna Shosh. Nuk shoh asni, as vetin, zë du me pa vetin, jo se sim dakord më bo me përfitua këto. Në përgjigje të këtyre replikave, kryetari i këshillit Magjit Cungu u shpreh. Nuk mund të kenë dyshim për asnjë lloj, si thush, tentativet për të diskriminuar politikisht.
Kjo është gjëja e fundit opozicionit që më shkon në mend fare. Pasi aty është bërë një vlerësim objektiv sipas manualit që është miratuar paraprakisht nga bordi i këtij projekti dhe që për çfarë do rezervë që ju keni, mund të drejtoheni e komitetit të këtij projekti dhe që dhe mund të nxjerrni domethënë ato probleme, të parësit ato probleme dhe të marrni përgjigjen para në kësaj njësie. Kërkesa për dorëzimin e 2.5% të ardhurave të komunës tek Këshilli i Qarkut nuk është pare arsyeshme nga kryetarët e komunave të cilët pretendojnë se nuk kanë pasur asnjë lloj investimi nga ana e këtij institucioni. Dorsa të tjera pika në rendin e ditës ishin miratimi i buxhetit të Këshillit të Qarkut Shkodër për vitin 2014, struktura pagave të administratës së këtij këshilli, miratimi i paketës fiskale, ndryshimet në fondet e trashëguara nga viti 2013 e të tjerë.